أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، të ndërua gjëmëtli, kjo është gjumaja e fundit e muajt Shaban, pra në gjumane arshme ne do t'jemi në Ramazan. E lushme Allahun që Allahut në mundëson hyrjen me shëndet dhe me iman. Sahabët e pejgamberit ton, sallallahu aleyhi sallem, Ramazanin e pritnin me mobilizim 6 muaj për para. Dhe 6 muaj të tjerë pas Ramazanit luteshin që Allahut ta këtë pranua Ramazanin. Dhe djetarët e muslimanëve çfarë kanë dhënë? Kanë dhënë njerëzit 6 muaj veç për luftë për gatitën. 6 muaj për para, veç për luftë për gatitën. E sahabët e pejgamberit alayhi salatu vesselam Ramazanin e shifnin luftë të qartë, luftë të madhe, por jo në kuptimin klasik të fjalës, por luftë me shejtanin. Luftë me armikun e përbetuar, i cili ka bo be në Allahun Gjellë Gjellalu, dhe është dhënë mundësia që ta devion birin e Ademit dhe ta qënë gjenem. Allah në rujnë nga gjenemi. Andaj Ramazani vjen si mundësi e madhe, kohore, edhe zbritjen nga ndihmat e qiellit, edhe zbritjen nga ndihmat e Zotit Subhanehu ve Teala. Si kur që ka thonë për nga mberi alai salatu e selam, ka thonë Allahu te bareke ve Teala, fe innehu li agjërimi o jemi. Nga kret i badetet Allahu Gjellë ka thonë agjërimi o jemi. Apo, andaj Ramazan në ruar gjëmatli nuk o një rutin, nuk o një ditë e zakonçme, nuk janë ditë të zilat vinë sikur që shprejën për për njëzme tamam Ramazan në edin. Jo, shpesh her nuk pedim, shpesh her fatkecish nuk edim qka na duhet në Ramazan, qka kena me bonë në Ramazan. Po zakonisht përgjigja, po dijet o gjësi firë iftar taravi. Po kjo rutin, a e ke kuptu thelbin? A e ke kuptu qëllimin? A e dim se i ka bo kretë Allahu të bare kjo e tjera? Si e ka zbit Allahu gjelon këtë muaj Kur'anin e madhë Allahu të bare kjo e tjera? Ka që lejt duket? Jo. Andaj të gjoj Allahu gjelonat se qëfar ka bo në Ramazan. Pika e parë që Allahu e ka bo në Ramazan, e ka qel derën që veç në Ramazan mundësia është që njeri ju me shfizu këtë periudhë me dal nga Allahu Gjellë Gjellaluhu rob besimtar. Kure fillon Allahu agjërimin e që është vetëm surën e Al-Baqara, thëtë Allahu të bareke wa tjara, ja e juhe lëdhina amenu kutiba alejkumu s'jamu kema kutiba ale lëdhina min kablikum laallekum të tëkun. O ju të cilët e dini vetëm për besimtar dhe keni deklaru musliman, ju i është bo obligim ma agjërua, farzë keni ma agjërua. Edhe ata që kanë qenë para juve kanë pas farz. Pse o Zot, murujt, murujt, mu mbrojt, mu tut prej anës Allahut, prej anës Allahut te bareke ve teala dhe zjarrit të tij. Mirë. Kjo është ajeti që ka bë obligim agjërimit. Vazhdon Allahu dhe fol për agjërimin. Sura Al-Baqara. Thot ayyamen ma'dudat, ditë të numëruara, ditë të numëruara. Pastaj vazhdon Allahu te bareke ve teala dhe thot shehru Ramadhane, الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. موي رمضان تقاز بيت قرآن تقاو زيمة فاكت پر زيمة سسينيريو إدان تميرات بيت شيئة فضل الله جل جلاله كوش امرين رمضان لتجروه فارزكا
فمن شهد منكم الشهر فليصومه. كوش زار رمضان الله ونا منصف ميزان رمضان لتا اجروي الله دولت پر يوه اي يوران پر يوه مباي من كشبرين لعلكم تتقون پر بسمتارت që ti druheni dhe ti tuteni Allahu Gjellë Gjellalu dhe të mbroheni për gjenemi. Vazhdo në Kur'ani dhe ec Allahu të bare kjo të rëthot Allahu do mja u bo let juve, joran. Dhe kjo është që të përmejte pika e dit se standartet dhe akiretit që janë standartet dhe kësaj bote. Me standartet dhe kësaj bote në ruar gjëmatli 30 dit me agjeru, me dunja, bodrana s'ka maran me të nalë, tanë ditë më zmonë bukë tan ditë më s'ma ngbuk. Me standartet e kësaj dunjoje maran s'ka. A dhe ti shef atës se sa gjërojnë 30 dit ki me gjëru 30 dit ka me gjëru. Jo veç ka me gjëru. Ka mu fal. Ka mu fal ma shumë se shka falat ditorën e zakonçme. Dhe kitë kjo të bëhën të Ramazan. Por të dashojnë të se Allah do në me indru standartet. Zdonë muslimani me menu me standartet e kësaj bote. Allah dhe Allah do me abo letë dhe joran. Dhe ta madroni Allahun dhe të plesoni numri. Dhe ta falenderoni Allahun të bare kjo e tjala. Pasë Allah u gjelera thot, kur të pysin ropë të mi për muë, thuju unë jam ngat. Thuju, dhe kjo ka ardhësh në Ramazan, se Allah u gjelera i përgjigjet robit, kur aje kanal hajën, pijën, dhe qefët e ti për Allahun të bare kjo e tjala. E kanal për Allahun të bare kjo e tjala. O falë për Allahun gjelera gjelalu. Allah i përgjigjet lutë të satina. Pasë të Allah u gjelera thot, letë mbesojnë muë, letë mbindën muë, se do të gjenë rrugën e drejtë. Dhe s'ka rrugë drejt jashtë rrugës Allahu te bareke ve teala. Krejt je që ka folin drejtësia, udhëzimi, përparimi, këto do rrena janë. E vërteta është Allahu te bareke ve teala. Vazhdon ajeti i xherimit i fundit. 187 në surën Al-Baqara. Thot Allahu jalla uhilla lakum laylatus siyam arrafu ila nisaikum. Allahu thot po ua bëjm halal natën me flet me gratë juve. Allahu e din se ju zbani sabër. Natën e ka bo për juve. Apo vazhdon Allahu të regon dispozitat e burit dhe grujës se qka ju takon Ramazan. Pastaj vazhdon Allahu të bare kjo vëtale me kazu kura sifiri kulu e shrabu hatta jetë bejen e lekum në khajtul ebi adu me khajtil esu edimin e lfejgjër deri se të dhoni penin e barë nga peni i zin në vijen horizontale të mëngjesit hani dhe pini. Pastaj ndalle dhe zhënë shka dhe Allahu gjile gjilalu. Thot, tilke hududullahi fela të krabuha. Allah e përmene dhe i tikafin. Pasaj thot, këto janë kufit e Allahut mos i shkelli. Shiko, letësim kufit e Allahut mos i shkelli. Se, dhe gjone si përfundon ajeti. Këdheli ke ju bejinu Allahu ajatihi linnasi leallahum jettekun. Djetarët e muslimanëve çfarë kanë bërë në komentin e këtij ajeti, kanë thënë çudi e madhe se agjërimi jo veç për muslimant. Të dëruar që marti, agjërimi veç për muslimant. Ata kanë obligim me agjërua. Kur'ani kur e përfundon kapitullin e agjërimit në surën Al-Baqara, thotë çështu po ju kallëzojnë akit njerëzve se kushdo në mi urujt Allahu xhelel xhelalu çeko e ka mundësinë. Ka thënë Ibn Qayyim el-Juzeyyë, me hi çafirin Ramazan. Mu bo musliman Bajrami e zë gjënët li. Me hi qafiri Ramazan. Ramazan ka hi mu abo musliman. Sa i ka Ramazani? 30 dit. Bajrami e zë gjënët li. Sepse Allah ka garantu. Këdhelik thëtë Allah që qështu nga po të kalzojna. Për kitë njerëzit. E djetarët janë alë që shkjo fjalla. Për kitë njerëzit. Ka hi në këtu kitë njerëzit. Se njëherë ke ja ju e ledhine amenu. O ju busimtar. O ju musliman. Ju e kini agjërimin obligim. Ma dje kitë bota ashtë dëshmi se veç muslimanët agjërojnë Ramazan, 30 dit, s'ka në botë, kërkush të agjërojnë, për veç muslimanëve. Pse Allah e ndroj për emrin nga ojë musliman për njerës? Sepse sahabët e pejgamberi s.a.s. hishin Ramazan, fillim të Ramazanit musliman, i gjejke funi shehidet e Allah të bare kjo e të rëgjën e të li. Në që këtë muaj të Ramazanit, qka na veç agjërojna? Pejgamberi jonë s.a.s. e ka bo luftën matë madhe të botës. Lufta matë madhe në botë nuk ja lufta botërore, që i kanë bo këto. Ja, lufta ma e madhe në botë është ajo që ka përmenë Allahu në surën El-Enfal. Surja 8 në Kur'an, luftën e Bedrit, e cila a bo në Ramazan. E në qatë Ramazan ka morë këthim, historia njërzimit së në ndronë këtë këthes, këtë dunjoja në kam muquë. Edhe dunjoja që në kam,
me ndru këtë këthes, mës me pas më islam. Ama Allahu Gjellar thot në Kur'an, wa yuhiqullahu al-haqqa bi kalimati, Allahu ka vendos hakin me elan dhe në kiamet me fjalët e veta. Hajtë ndroje, hajtë ndroje, për andorit mloja së në kanë ndruje. Pse? Se Allahu po donë hakin hak me elan edhe hak kamet. E qka dhe Allahu Gjellar për Ramazanin? Ja kjo Ramazani i cili njerëzit i ka gjithë pagan, e ka adhuru gurin, ka hinë Ramazan, ka degë Ramazan, ka shkutë Allahu Gjellar li. Sa Ramazana e këna agjeruë, kur që këtë mana se këna shiju? E këna shiju në se si të hishtin Ramazan. Ramazanin sahabët e pengam sa majse kanë bëhe, me bo me mëzën ndekja që tu, unë e dhejtë në gjëna qëkoj. Apo, ama na që këna, po jo bese pëse me mëzën Ramazan, mu i mas një 50-60 vjetëve. Po që këna në prëve, Allah së në të kuptuë, Allah nuk këna të kuptuë se në këtë dunja nuk vijet për me nejtë, vijet për me dhënë tesë dhe me hecë. Apo, ama kjo është, thojnë, ligjërim i ranë, ligjërim i trishtushëm. Po na nuk indrojmë realitetet në ruajë mërli. Sa të dush, më trishtu, mës më trishtu. Dhe i ka hak. Kjo është e parë, e dyta, Ramazan. Allah e Ramazan e ka bo ndryshim standardeve. Kitë dunja në ruajë mërli. Qikonë Allah u gjitha që ka në bandej në Ramazan. Kitë dunja në kërë një mon dikan, kërë një mon dikan, dush mi dhanë. Qështu a me një muë. Në Ramazan, Allah a thëtë, ja, unë e besimtar në ryshin një muë, ja unë ali. Kur ti i thu dikuj qire, po du me të ban shumë të fort. Qka i thue? Ha. Këto shka ushtrojnë, e kipa, të dush me hangër ma shumë, që kur të ushtroj, basta i ata me neutralizua, ja mu këthi në forca, po. Ha ma shumë, me ushtru edhe me mu bajo forcë. Allah dhe dja, ku t'i bari ku musijem, s'ka me hangër. S'ka me hangër. Shka, standardet dhe akiretit, që janë standardet dhe kësaj dunjaje. Këtë dunja, këtë dunja, për me e shiju këtë dunja, dush me këshirë. Dush me këshirë. Apo, njerëzit, shka janë të rrugës, e të ignorancës, e gjahiletit, kur dojnë me shiju këtë dunja, dhënë, kulot, këshirë e këtë gratë e botës, këtë tuat janë, shka dush banë, që shtu thojnë ata? Allah dhe dja, kratësia që dërgonë. Kull lil mu'minin e jëgudu min e bësarihim. Si do një knatësi, Allah dhe thuj besimtarë më Muhammed. Le ta uli shikimi. Le ta uli shikimi. Sot shkenca të ndërruar që mërli. Se nëjë në mësu pa në ka dzu pak shkenca me kuranëve së në lajna. Shkenca thot, a e dini sa smuje të shërohen kur njeri së këshirë gratë e huja? Shumë smuje i shërohen. Allah dhe thuj u besimtarëve, le ti uli shikimet të tërë më së shirin haram. Shiko, këtë dunjajën, kërë dujsh dikujtë mu knaqë, që mu knaqë? Që e me hangë, me pi, mu shëtit, mu zbavit, me femra, kështë me ratë. Allah dhe dhja, e s'ka dhe që ishtë knaqët. A gjëro, mësha, të shtitu më nalë, po më thu knaqët, që tu a knaqësia? Këtë dunjana me këshirë, thë tu mësë këshirë. Këtë dunjana me dalë, mu zbavit, Allah dhe të falu. Falu. Të shka u bo. Ti kur shkon haq, kur shkon, për nga mesam haqin e ka bo, shëtitja këti umetit, turizmi këti umetit. Apo, kësë është me e pa e dunjajën dhe me bo haq. Po në haq njëri lodhët, këputët, ma di është patesha, një haram. Shikoni të nëruar gjëmërli, Allahu Gjelluala donë që muslimant me menu me standart të akiretit, jo me dunjajës. Me dunjajës hup, a me të akiretit fiton. E na me qkena të menue? Me dunjajës. Na e na të menue me dunjajës. Apo, për nga veri jonë sallallahu alaihi wasallam, kur ban të iftar, ban të me do hurma. Sepse aj, edhe kur e prish iftarin, kur e prish agjerimin, që Allah e ka bo me e prish, aj prap standardin e ka të akiretit. Cili është standardi akiretit? Hasa më smurdzuë. Na iftarin që që pojna, runa zot. Runa zot, Allah në përmisov, ja rabbel alemin. Se na nuk e dina se ku o forca, na kujtojna se si t'hajna tash mirë, ku shkoj unë mu falmë. Jo, jo, të si në kujmë mu falmë. Të si në kujmë mu falmë. Ti dush me hangër sa më smurdzue, për me mujtë mu falë. Andaj të dëruar që matli, vjenë Ramazani për me na kalzu neve. Me shka mati, me qëfar këndari mati? A me dunjajës, a me t'akiretit. Me dunjajës ashtë amë, bema muë. Me t'akiretit amë, mere. Me dunjajës në ruar që matli, që shosat akaja? Me dunjajës, me kalkulatorin e dunjajës. I ki 100 dinar, ja jetë njënjë 10 dinar. Me dunjajës ka të më qësha. Tjesin nëndë. Tjesin nëndë, me pajtimin e kitë kalkulatorave tjesin nëndë. Allah dhe dja.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. ما تأخيرت الكوشة للستاندارد عندها بزر دوت ما يندرو ستاندارد إن سكتو ستاندارد دنيا ستشكتروي الله ذات شمبل يأتيرا شبارة تأتيرا إيابين پر الله پر الله وتم është sikur shembullin i kokrë, e cila i qetë 7 filiza, në gjdo filiz i ki ka 100 kokra. Apo, në gjdo filiz i ki ka 100 kokra, 700, Allah i ashton kujt doje sa doje. Apo, mirë, kur ti jep 10 denar për 100-ve, t'jesin 9. Për 10 denar dhe 1 dinar e jep, t'jesin 9. Me të akhiretit, sa t'jesin? Sumzoje, a i njëshin shka e ka dha, nuk apo 700. Apo, edhe 9 të shëtë kanë metë 709. Një do të ku janë ti preki? Wallahi i prek. Wallahi i besimtari i prek. Nëse ka bindin Allah u të pare kjo e tala. Shikone për nga merin sa sellem. Për janë sam një dit për ditve ju tha sahabëve, mu kanë të kam pare. Sahabës ishin mësume, pa për nga sam të thonë të kam pare se a i s'ka harë për kur se kanë pa, ata të thonë mu kanë të kam pare. Tha një Rasulullah, që duhen pare? Njerëzit zakonisht të kam pare, të mungsh në mire, me vlad. Apo? Jo. Tha, mu kanë të kam pare. E ti gjuj do që te e sadaka. E doj që i duj që gnera. Knatësia e ti ishte me dhan. Knatësia jo në koha, me standartë të dënjas. Ma e këto mirë në gjep, ma e dorën këto. Më zga po me shlu dorën. Kjo se na nuk e këna kuptu të akiretit. Për nga me sa më tha, mu kanë të kam pare. Për çka du një rësullë a parët? Tha, mu kanë t'jap, kështu, t'jap, hiq më stanali. Kjo është akhireti në ruajë matli. Vjen Ramazani me na ndru standardet. A dojna me ndru standardet? Edhe e bo standardin ton gjennetin. A ende dojna me vazhdu me kalkulatorin se kur ti jepsh një prej 10-ve tjesin 9. Apo dojna me e shumëzu me 700 e deri në pafundësi që ka dhënë Allahu te bareke ve teala. Sabrive ju jepë shpërblimi pafund. E lutemi Allahun që Allahu na mundson me hyrë në Ramazan me shëndet dhe me iman. Na ndihmon Allahu me rahmetin e tina, me ndihmën e tina, me përkrahin e tina. E lutemi Allahun te bareke ve teala që Allahu xhele xhelalu ta ban Ramazan në të cilin neve na shkruhen emrat ton prej banorëve të xhenetit dhe na shlyen emrat ton prej banorëve të xhenetit. E lutemi Allahun te bareke ve teala që Allahu xhele xhelalu musliman kujdes që Allahu të ndihmon, fukara, skamlor, nevojtar, bonjak, jetima, të veja, të gjithë Allahu te bareke ve teala që jem nga rahmeti vet, edhe neve bashkëta e qulu qouli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم بلغنا شهر رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا شهر رمضان يا رب العالمين. اللهم متعنا فيه بالصيام والقيام يا رب العالمين. اللهم متعنا في شهرنا رمضان بالصيام والقيام يا رب العالمين. اللهم انصر للمسلمين أينما كانوا يا رب العالمين. الضعفاء منهم خاصة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.